Kupi, famshëm, hajtë akshim, shabat dhët. Aj, se një atë një edhe në mëvet keqë. Kusë është taj njëre, që është kemë, Shqipi? Shqipi nuk është kemë. Ne, ne. Njëtë të kanë jemë Mohamed, Bajram, Maksut. A Shqipi nuk është ema, nuk e një atë një edhe më vjen keqë. Nuk më më thonë ku zhë eshë, me ndëma se keni ftu mu që to me folë po politikë t'i shka, por po që dhe rrijen për bisedime me sërbet, a më vjen keqë. A me thirë di kënë tjeta, në ashtë Shomo? Ja, o, ja, o, ja. Së të gjovë të ishtë në për ku pash ku pjeve, në ka maksote, Mohamede. A do po folë e sa da jo? Folë e sa dush. Për që do, a? Për shabarë. Për shabarë. Zi a s'pi gjasti, a? Ja. Mësona i farë Gjermonia, anaj sa se kështë shepë, s'di keme mirë me folë. Jo, dhe? Jo. Po më di që në pas ka përzinje, me sosh, ne emisori qetër, e kush qetër, la. Qa keni bërë e gjia, jeni okej? Pak, gëmë. Që, shiko, unë nuk e di ata e ke ndije, ti ja diçka e qështë e ke gjithë e krejt, po unë bashkë lidhe me këto, kam diçka më dhonë. Shka ka të bre, a petë ki më dhonë sa ma? A më lidhe me qëto, për prej notit ati. Prej notit këti? Po. A ban? Kur dush, qështë dush? E, ta, qyke, qaj ishin foli që aty, me sa më kujtohë të kojam në Roland Bartecko. Po qyke ish, qaj? Qyke ish, qaj, qashtu. Kë burë ka shkrujt një liber, se kë shkrimtar është. A po a? Po, shkrimtar është. Mësi edhe tish? Jo, tis ku kë shkrimtar, se më kënë të kishë në gjoft. Jo, kë është shkrimtar, shkrujt libra, qështu, shkrujt shqip libra. Po? Po, fati tine është Gjerman, që mi bota, është më s'kam faj, s'kam faj, unë, po që është Gjerman. Ka shkrujt një film, Frim Lufte. Mas po i pëtu më t'a dhëru, edhe t'ash mujnë me folë pak edhe për... Shumë falimderit. Falimderit, Roland. Për besimdina me respekt. Rolandi, Shabi. Shabi, Shabani. E, Shabi, që thash kanë është këjemën, që është ta jemën. Kë Shabi e thirin ose Shabani e kanë thirë, se s'kanë ditë një atheksu emni në fillim... Roland. Në Roland. Roland. Po dhe... Qysh me thirë, qysh me thirë. Shabani, o ti Shabani, ja kanë botë 2-3 herë. Po ma letë, Shabani edhe që është një kamit. Me Rolandin... Lidhë mu diqka shumë interesant, besoj që edhe ato. Po, më sukut me folë shumë se kam veç edhe që vidët Rolandit. A, pas ka shkretu ma shumë? Jo, se i bas ne e murëm me të mirë, i thanë gjina shkupi, su ponë në luftë, hiqë, pëtena, mund është me folë diqka me to, a bërë bërë ashtu dhe që ato, mas ne i vazhdo për Rolandit. Në të keqë e kanë Gjermanë që janë sinqertë. Po, bra, po t'ilë ka zërë se në gjatë. Qashtër, po. Po, Shkupin kanë taku herën e parën në Kuvrik 98. Unë ka mora pe Francës në Shqipni, aje pe Hollandës. Edhe në fillim kam post pak problem, ko jam kënë Tiranë se kërë kërë s'ka ditu asë Gjermanishtën, asë Anglishtën, edhe Shkova, kam post lidhe me u që kënë, ndesha me gjithë një ushtarë e u që kësë. E mas 2-3 ore kërkime, gjitha një grupë njëzët, këto veshën dhe të teshat zezë, edhe me ndëma qëka janë ta njerëzit e veta në anglisht edhe aj njerë që me ka përgjish ka qenë Shkupi se kjo e ti në kata 5 që është zhu e masa një kena pi kofi edhe shumë shpet tjena po shok edhe vjena akuma mas 23 vjetë mu kujtuhet ku ka qenë hera e pare të na në luft në Oshlan se kena pas një problem me sërbet edhe kena thirë ata që ata janë konë drenic po focime edhe ata kanë ardhë, e këtë i veshë mirë, me të uniforma bukur, edhe këtë më kujtuat, e dinë se jena kënë happy, ku kena puhet ata një, zëtë janë dhënu pak, vesh në fund e kanë ardhë, këtë më kujtuat. Më kujtuat, mas luftës a i ka pos një diskotek, në Kuris, Shkupi 99, po mdo këtë ka pos emën, edhe nësë kena pos ku, parë në atë ku, edhe me të shokë kena shku gjithmonë, me që bira kena ble, jash kena ble një gajve bira në supermarket, e kena tonë travandu e rana, e kena alon në tavolinë në diskotekë, e gjithmonë pej në tavolinë s'kena ma shmishë, dhe të shku për një qëtë pa qëtë kam mendu, ata shpinë me që një bia gjithë në atën, edhe në qështë, të ka qëllë e mirë, më kujtohet. Desha me të pyqë Shkupin në gjithë kohën ku ka qenë angazhua në luft e cili moment ka qenë jo ma e fështje ku ka posë ma shumë tutë, ma shumë frikë.
E tash pa jashtoj ata momentet ku ka qenë me neve se aja është njeri menshër, a me neve aja ka ditë se s'ka nevoj me friksu, a ata tjeta momentet me interesuar. E kjo bëte, kisha tip. Adin, e kam bua pytje ma heret, veç përgji që nuk ka qenë e ka sakta, dhe ne pysa dhe njëhja. Wow. A me full tash për këto kreta, po përgjesh në pytje na... Ti sënë, të jemi, dhe se emisionit ju morë me këshyrë sënë. Krejt që ka tha është e sakt, krejt që ka tha është e sakt, po më përgjesh në pytje në Rolandit, këtë baj edhe me këto, kërë unë jam friksu, këtë baj femija është këtu, në kohën, së është fakt që jam taku me ta në Tiranë, e kështë tonë dikush taku, kem fillu, kem bisedu edhe fati tina se kishë bredhë një kohë këtë gjatë, na për dhe i ka gjetë dikarë. Dhe një pytje thjeshtë ja baj, thamë, pse për do më arë në Kosovë, basi e kuptova kush është. Tha thjeshtë me luftu kundër sërbëve, tha se e di që ka kanë bënë në Bosnë edhe në Kroaci, se kam qenë pjesë sajna, vetëm për qatë, tash atëhere në bramje të vjenë me mua dhe u gëzu. Tash këtë baj me qatë rukëtim, friga, kur kemi mëri në pjesën e Kosovës, do më thonë, në mëngjes herët, u heci i rrugës tonë, ka shku me e marë një kamion. Që zakonisht s'ka ndodhë, kjo se u doshtë prapë me vazhdu edhe nuk e kemë pas kazirëmën shumë largë, mos të regoj me metra se muj edhe me gabu, për nuk ka qenë shumë larë kazirëma e sërbëve. Dhe të gjithë kanë qenë të lodhur dhe të molisur. Tash në moment, krejt ka zonjë me, krejt komplet. Na kemë qenë malë, por rruga nuk ka qenë shumë larë. Rruga ka qenë ndoshta 200-300 metra, ku e preqëmi marë. Dhe personi me kamion është vënu dikun 8 orë, 6-8 orë. Gjatë ta kohës, unë kam nejtë qutë prej frigës, dhe më thonë se prej frigës normal temës, po ma shumë për gjithë. Se nëse edhe unë e flej, atëherë gjithë shka më nuk me ndodhë. Kishë ko pas kohë lëvishin, dhe më thonë, mjetë o shtarakët e sërbëve aty, se ishë kazirëma nuk ishë largë. A, frigës ma. Në ishë mjë aty. Që a i ka qenë moment frigë, frigë shumë e modhe, se për posë që e nisha përgjëtësi, dhe më thonë, isha në një farforme edhe përgjëtës, si komplet grupit, shumë e thonë, do isha shumë e flejtë, po për frigës nuk mu isha me flejtë. Që qaj, aj ka qenë momenti frigës. Shaban, a borë vesh? Edhe Shaban e konë me ju që të? Po. A është kërës të kamionit që... Po kjo rrugë ka qenë plët sfida, shumë interesant, se... Okej, se sfide keni pas komplet, që do mi kalzuna e sfid mirë që jo, kem pyte tjera. Që është du shti? Këtu janë edhe disa pjesë që kanë qenë aty me neve në rrugë, po mundet edhe femija pak me të regu që shkina i në kolonë, nështëta. Unë me të regu? Ashtë interesante. Po, basë 8 ore ka arët personi, shumë i guximshëm. Personë se unë edhe s'kam besu që do të vjenë, se fillova me dyshu, me të regu drejten, po erdhë. Erë dhe në momenti që kemi hypë të gjithë në kamion, më ka pyjtë, tha, ka po shkojmë. Edhe unë, edhe aty u friksova, thashë, s'pët kuptoj, thashë, ti du të përna o dhejtru. Jo, tha, i kemë dy mundësi. Me dalë në asfalt, që se kishme shumë largë, në rrugë të asfaltuar, dhe me thonë, edhe me shku ka erë dhe unë e tashtë, plët sfida se sa ishë kryo faziva e shtatorit, kishë përfundu nuk u dike sakt që ishtë ta, edhe nësë gjatë shumë klina, ishin të gjithë lodhër krejt, thashë, në asfalt, po vazhdojmë. Në asfalt? Po, në rrugë të asfaltu, pik ditës, ka mujtë me qenurat një ndështë e mas ditës, dhe kem njësë në asfalt, kem dalë, prej ati asfalti është doshtë më lidhë me një asfalt tjetër, po, kërë jem ofru aty, ka qenë do ke arë një kolonë për 7-8 njëtëve, ndështë atë blindume. Po, ushtarak, kanë pas me shku dikun ato, që punë të vetë, ato shtrijes, dhe jem nalë dhe personit që nalë dhe që thashtë që ka të bojmë tash, se ajo mendoj ke mu këthy bra, pa, tash asë një fjallë, vetëm rëqet, që ashtë të qëshje, mos lëves, kur gjo më zbanë, vetëm rëqet. Këta i lajmërova krejt në kamion, që ishin dikun 50 e diçka njerë, krejt kamion i armatim, edhe krejt ishin ngru më dhe aty i lajmërova, keni kujdes, nëse kërset diçka, dine që shumë aforin, ose aty ishtë pishmi. Edhe truni më vlojke, që ka me bo, isha në uniform,
veçanëri që ka pelën mirë, kështu një herë, thash po e rrezikoj nëse duhet me luftu, duhet me luftu patjetër. Po. Kur afruan, domethënë automjet i parë që ish, ngadalsoj pak, edhe unë përshëndeta serbata, kritik të ushtrisë, jo të policisë. Edhe unë përshëndeta, shumë mirë më shikoi. Mpaj që unë jam me shenjë të shikës, pa i bindur ka qenë, unë e mendoj, se ndryshe s'kish vepru ndryshe, që unë kam qenë paramilitar, me uniform të shikës, edhe ka vazhdu i pari, i dyti, i treti, ka vazhdu disa automi edhe njani u nalë, njëti i përshëndet që atë gjithë. Njani u nalë ma banë me dorë, hinë, dhe me thonë, thash ti graj ka dole, thash më zgabo me bo gabime, edhe hinë, hinë kolonë, vazhdojmë edhe disa kilometra, tham, shikoj, në momentin më të mirë të mundshëm që mund të lësh rrugën lëshoje, po jo me shpejtësi më të madhe, krejt normal vazhdo. Edhe kem vazhduar në stres shumë të madh, çati ku pas, edhe aty që më ndërlidh edhe me frikë, edhe aty ku pas frikë normal shumë të madhe. Jem do prej kolonës në mënyrë shumë të qetë, kem vazhduar, ata uni bindur jam sot kur e mendoj, se ata veç kanë komunikuar si kamioni automjeti i parë, ka qenë me oficeraj, me të gjithë tjetë, thotë se këta janë tonë, besoj që ashtu kanë mendu se... Po, jenë të shku me kalë shpia me vratë. Po, kanë të punë të vetë a paramilitartë edhe a i ka qenë fatë. Pse vendosit që ashtu shku me ragu? Po, në gjasat i kishmi ma të vogla na me fitu, nëse aty ku ishmi na minjerë me fillu me gjujta apo me dalë, gjasat i kishmi shumë ma të vogla. Nuk ish problemin do shta me folë sincerisht kështu, se avroj këtë dikush se na luftari për qëtashtë edhe vritët e kretë, na kena mujtë më vro kretë, po është pyjtje që edhe për një 300-400 ushtarë tjerë kishë mi armatim me veti, si më rikë armatimi. Kështu që ishin shumë gjona, po prapë, unë e rizikohë, unë thashë, po i përshëndetë, po nëse ndodhë, shka na, është kështu lufta e pashmangshme. A po? Nëse dhezë, kjo ka qenë ma mërmenja potezë psikologjika, së dujë shëquinë ata që i dinë këto senë ma mirë. Ka qenë moment i veçantë. Qështu vendosëm e ragu edhe patë sukses. Po, patë sukses, patë sukses.